La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ma lana rabbun siwa. Allahun subhanahu wa ta'ala e falenderojmë dhe vetëm prej tij falje, ndihmë, udhëzim dhe strehim kërkojmë. E falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala gjithë së bashku për të mirat e panumërta që ai na i ka dhuru. Dhe e mira dhe nimeti ma i madh që në islam na ka udhëzu dhe me islam na ka nderu. E pasi që falenderojmë Allahun, ja dërgojmë salavatet dhe selamet ma të përzemërta vulës së profecisë, zotëriut njerëzisë, pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të ndershme dhe fisnike, shokëve të tij bujar dhe besnik, neve dhe gjithë atyre që vazhdojnë ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën kur do të takohen me Allahun subhanahu wa taala. Vëllezër të nderum, na erdhi ky muaj i begat, na erdhi ky muaj i mirësive që na shtroi sofrën e të mirave përpara nesh dhe na la neve me zgjedh se me çka nga kjo sofër ne do të zgjedhim që m'u ushqy gjatë këtij muaji. Sa shumë na ka marrë malli me ndëgju ajetin ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot: Ja ejjuhalladhina amanu kutiba alejkumus sijamu kema kutiba alalladhina min qablikum la'allakum tettekun. O ju që keni besu, ju është bërë obligim agjërimi, ashtu siç i është bërë edhe atyre para jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Na ka marrë malli vëllezër të nderum, jo vetëm që ta ndëgjojmë këtë ajet, mirëpo ta përjetojmë qëllimin dhe synimin e tij ma të lartë. E qëllimi kryesor i këtij ajetit është pjesa e fundit ku Allahu thotë që ju të bëheni të devotshëm. Pra nuk mjaftonka agjërimi që të agjërohet vetëm si traditë, apo të agjëromi vetëm sepse kanë agjëru edhe të parët tonë. Mirëpo, synimi kryesor i agjërimit qenka arritja e devotshmërisë dhe takvallëkut. E çka do të thotë devotshmëri? Vëllezër të nderum, nëse njeriu fal namazin që ja ka ba obligim Allahu subhanahu wa taala, njeriu ka me pas hise në devotshmëri. Nëse njeriu agjëron Ramazanin, do të ketë hise në devotshmëri. Nëse jep sadakan dhe jep zeqatin dhe kryen haxhin, do të ketë hise në devotshmëri. Nëse njeriu i rregullon marrëdhëniet e tija shoqërore, i rregullon marrëdhëniet e tija me farefisin dhe me kojshinë. Njeriu ka me pas hise në devotshmëri. Nëse njeriu është i butë me familjen e tij, nëse njeriu është i butë me tjerë, ka me pas hise në devotshmëri. Pra shumë prej nesh Mundemi shumica prej nesh me nej apo me qëndru pa hangër edhe pa pi. Mirëpo, me u përmbajt kur dikush na nervozon, të paktë janë ata. Mos me fol keq edhe kur fjala e keqe të vjen në maje të gjuhës, e zorshme është kjo. Mos me tradhtu në tregti, edhe kur t'jepet rasti apo mundësia që me tradhtu, dhe kjo është e vështirë. Me adhuru Allahun edhe kur je i lodhun fizikisht, edhe kjo është e vështirë. E nëse njeriu arrin m'i ba këto vepra që i ceka ma lart, atëherë vëllezër të nderum njeriu arrin që m'u ba i devotshëm tek Allahu subhanahu wa taala. E kur njeriu arrin m'u ba i devotshëm, ka arrit synimin ma të lartë dhe ka arrit meritën ma të lartë tek Allahu subhanahu wa taala. E cila është ajo meritë? Është ku thot Allahu subhanahu wa taala: "Innama yataqabbalu Allahu." illa min al-muttaqin. Pra Allahu subhanahu wa taala i pranon veprat vetëm prej kuj, vetëm prej atyne që janë të devotshëm. Apo në vendin tjetër ku thot inna akramakum inda Allahi atqakum. Ma i miri prej jush është kush? Është ai njeri që është tek Allahu subhanahu wa taala më i devotshëm. E kjo vëllezër të nderum është devotshmëria dhe synimi dhe qëllimi ma i lartë që na duhet ta synojmë jo vetëm në Ramazan, por gjatë gjithë jetës tonë. Ramazani o vëllezër të nderum është është siç thotë edhe Allahu subhanahu wa taala në Kur'an ayyaman ma'dudat. Ditë të numëruara. Njëjtë sikurse është edhe jeta jonë në këtë botë, njëjtë sikurse janë dhe gjithë gjërat tjera, pra ditë të numëruara domethonë që ai sot vjen dhe nesër ikën. Sot është xhumaja e parë e këtij muaji, ndërsa shumë shpejt nesër vjen xhumaja e fundit e këtij muaji. Njëjtë sikurse kështu edhe jeta e njeriut. Çdo ditë, çdo moment dhe çdo çast që kalon njeriu është më afër ma afër cakut që ja ka caktu Allahu subhanahu wa taala për të. Prandaj o vëllezër të nderum, ndjenja se ky mysafir do të qëndrojë shumë pak dhe nuk e dim se a kemi me arrit mi prit Ramazanin e ardhshëm, duhet me na shty dhe me na motivu që na mi shfrytëzu këtë muj në mënyrën ma të mirë të mundshme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ishte në haxhin lamtumirës, pra në haxhin e fundit të jetës tij, i tha të pranishmëve që ishin aty, i tha mësone ritet e haxhit, sepse nuk e di, ndoshta i tha nuk kam me arrit me ba ma, ma haxh mas këtij haxhit. Dhe ato që ishin të pranishëm u mundun që atë haxh ritualet e tija mi mësu në mënyrën ma të mirë të mundshme, sepse nuk dishin a kajnë mi pa ma pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam dhe rrishin tu e pyt pejgamberin për çdo gja që nuk ishin të paqartë. Dhe kështu e kompletun dhe e mësun haxhin në mënyrën ma të mirë të mundshme. E e tillë vëllezër të nderum duhet të jetë ndjenja edhe ndjenja e Ramazanit. Pra se njeriu nuk din a ka mi prit Ramazanin e ardhshëm për atë ai duhet mu përkushtu në këtë muj duke dhanë maksimumin, maksimumin e tij. Shumë që kanë qenë në mesin tonë vëllezër të nderum, kanë thanë që kur të vin Ramazani, kena me ba këtë dhe atë vepër të mirë. Kur të vin Ramazani, kemi mu sjell në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Mirëpo, e ardhmja nuk është në dorën e njeriut dhe shumë prej atyne që kanë thanë këta gjana, ma nuk janë në mesin, në mesin tonë. E mu edhe ty, Allahu subhanahu wa taala na ka dhënë mundësinë që me qenë prap në mesin e këtij Ramazanit. Na ka ofru Allahu edhe një mundësi, edhe një mundësi që na mu pendu tek Allahu subhanahu wa taala sinqerisht. Andaj, vëllezër të nderum, i mjerumun është ai njeri që e ka arrit Ramazanin dhe nuk arrin me dal i falun nga mëkatet prej këtij Ramazani. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë teksa po u ngjiste në mimber, tha tri herë amin. Dhe kur zbriti nga mimberi, shokët e tij sahabet e pyetën dhe i thanë o i dërguari i Allahut, ndëgjume se tri herë e përsërite fjalën amin. Çka ishte ajo? Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha më erdhi Xhibrili dhe më tha personi i cili e arrin muajin e Ramazanit dhe nuk i falen mëkatet e pastaj hyn në zjarr Allahu tha e largoft nga mëshira e tij ndërsa unë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thava amin Pra vëllezër të nderum, nuk është kjo një bisedë e zakonshme, por biseda mes njeriu ma të dashtun tek Allahu pejgamberit dhe melekut Xhibril. Tha Xhibrili, kush e arrin Ramazanin, nuk i falen mëkatet, Allahu tha e largoft nga mëshira e tij. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha amin. Pra çështja o vëllezër të nderum është se në fund këtij muaji njeriu ose mundet me dal si fitues dhe i falur nga mëkatet ose si humbës dhe pa mëkatet falura. Pra në mes nuk ka tu, ose njëra ose tjetra. Pejgamberi na ka përgëzu duke thonë që men sama Ramadanen imanen wa ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min dhanbi. Shikoni o vëllezër të nderum sa e lehtë është çështja, vetëm se don pak mund dhe pak sabër dhe durim nga ne. Thot pejgamberi kush e arrin thot muajin e Ramazanit, kush agjëron muajin e Ramazanit me besim dhe shpresë që Allahu pra llogarit në shpërblimin e Allahut, Allahu thot ka me ja fal mëkatet që ai i ka ba në të kalumen. A din dikush sa mëkate ka ba? Kërkush nuk i ka njef dhe nuk mundet me njef se, sepse në çdo çast ne bam mëkate gjatë jetës tonë në kësaj botë. E shikoje se çfarë mundësie të ka dhanë Allahu subhanahu wa taala në këtë Ramazan. Kush thot e agjëron Ramazanin me besim dhe llogarit në shpërblimin e Allahut, Allahu ka me t'i falë mëkatet e kalumuna pra mëkatet e vogla. Andaj, vëllezër të nderum, na e dim që Allahu për veprat mira që i bam ka me na shpërbly për prej 10 deri në 700. Mirëpo për agjërimin nuk e dim, sepse Allahu subhanahu wa taala tha es-saumu li wa ana ajzi bih. Agjërimi tha është për mu dhe unë do të shpërblej për të. As kërkush nuk din se sa ka me shpërbly Allahu për agjërimin. E vetmja mënyrë mi kuptu këtë ka me qenë kur njeriu takohet me Allahun subhanahu wa taala dhe ka mi pa shpërblimin e madh që ka pas ky adhurim. Vëllezër të nderum, shumë prej nesh kemi thanë që kur të vinë Ramazani do të përmirësohemi, kur të vinë Ramazani do të filloj me falë namazin, kur të vinë Ramazani do të largohem nga alkoholi dhe nga veset e këqija. E ja që vëllezër të nderum tash Ramazani ka ardhë dhe është mundësia e artë që ne mu përmirësu. Nëse nuk mundemi mu përmirësu në Ramazan, zor se kemi me mujtë mu përmirësu dhe njëherë tjetër. Pse? Sepse në këtë muj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka përgëzu duke thënë Idha dakhala shahru Ramadan futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabu jahannam wa sulsilat ash-shayatin. Kur të vinë tha Ramazani, hapen tha dyert e xhennetit. Mbyllen dyert e xhehnemit dhe çka ma e rëndësishmja, prangoset. Kush? Ai që është armiku ma i madh i njeriut, shejtani. Shejtanët në këtë muaj janë të prangosun. Andaj, mundësia që njeriu me reflektu, mundësia që njeriu mu kthy ka e mira dhe ka e vërteta, është mundësia ma e mirë kur tash pra në këtë muaj. Andaj vëllezër të nderum, nuk dona as Ramazan rutinë, e as Ramazan ku ka me na hum koha pa lidhje. Andaj hapi i parë që duhet me ba njeriu është që mu pendu sinqerisht tek Allahu subhanahu wa taala për mëkatet që i ka ba ma herët. E pastaj gjë duhet që njeriu të vendos disa prioritete që ka mi ba gjatë këtij muaji. E ndër prioritetet e para që mi fal njeriu gjitha farzet, mu mundu mi fal me xhemat. Gjitha farzet që i ka obligu Allahu subhanahu wa taala mi fal me xhemat. E pastaj sipas mundësive me pra me qenë në namazin e teravive. Pastaj së paku me ja vu njeriu obligim vetit që gjatë Ramazanit me lexu Kuran, kush din me lexu mirë, me ja vu qëllim vetit që me kry një hatme gjatë këtij Ramazanit. Mu mundu me ja vu prioritet vetit që gjatë këtij Ramazan, pra kena me largu një të keqe nga vetja dhe kemi mu mundu me fitu një cilësi, një cilësi të mirë. E vëllezër të nderum, kush agjëron, duhet ta kemi parasysh se kush agjëron, mirëpo nuk i len fjalët e kota, nuk i len nuk i len ato grimasat me njerëz, nuk i len shamatat dhe përgojimet dhe thashethemet, ai njeri agjërimit tij ka me ja hum shpërblimin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot. Men lem jeda kaule zuri, wal amele bihi wal xhehl, fe lejse lillahi haxhetun, jeda taamuhu wa sharabuhu. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush nuk i le tha fjalët e rreme, kush nuk e le veprimet sipas injorancës, Allahu tha nuk ka nevojë që ai njeri m'i lan ushqimin dhe pijen. Pra vëllezër të nderum, duhet që njeriu të largohet nga veset e këqija, e pastaj pastaj pra të shpresoj në shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. E pastaj vëllezër të nderum atë mirën që e dona për vete, me ja shpresu edhe tjerëve. Nëse e shofim një vëlla musliman që ka deviju nga rruga Allahut subhanahu wa taala, të mundohemi m'i këshillu me të mirë dhe mu mundu që mu ba sebep m'i kthy atë në rrugën e drejtë. Ishte një njeri nga Shami i cili kur vinte në Medine e vizitonte Omerin radiallahu anhu vazhdimisht. Mirëpo pas një kohe, Omeri ma nuk e pa këtë njeriun. Dhe i pyti ata njerëz që e njifshin, i tha ku është filani, i tha nuk e kam pa që më ka vizitu qysh kur. Dhe ata i thonë, O halife, ai ka fillu pra me ndjek rrugën e gabumun, ka deviju nga rruga e drejtë. Dhe Omeri çka bani, nuk filloi m'i përgoju dhe m'i sha dhe me fol tek të tjerët keq për te, mirëpo e shkruvi një letër drejtu këtij njeriut duke e këshillu për të hirë të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kur arriti letra tek ai, Nga lot ai filloi me qa dhe e pranoi këshillën e Omerit dhe u kthy përsëri në rrugë drejt. Dhe tha Omeri radiallahu anhu, kështu veproni tha. Kur ta shifni vllanë tuj se ka lajthit, ka deviju nga rruga e drejt, atëherë tha përmirësojeni dhe luteni Allahun që Allahu t'ja fal mëkatet e mos e ndihmoni tha shejtanin në punën e tij. Si pra, nëse e keni pa që ka deviju, mos e ndihmoni shejtanin që m'i deviju edhe ma shumë, por mundoni që mu ba sebeb që mu përmirësu gjendja e tij. E vëllezër të nderum, mos të harrom se së fundmi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë bujar. Thot kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas. Pejgamberi ka qenë ma bujari ndër njerëzit. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. E ka qenë edhe ma bujar, ma bamirës kur në muajin e Ramazanit. E dyert e bamirësisë vëllezër të nderum i kemi të hapun gjatë këtij muaji. E kemi të hapun pra zekatin, e kemi të hapun lëmoshën apo sadakan ndaj njerëzve, e kemi të hapun ushqimin apo ndihmat ndaj të varfërnve, dhuratat, vakëfet e kështu me radhë. Andaj vëllezër të nderum, mos e lini që me kalu ky muj si çdo muj tjetër. Bani një vendim prej sot, një vendim që kur të vijë fundi i Ramazanit, me thonë ky Ramazan ma ka ndryshu zemrën teme. Mos të harrom që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fund na përgëzoi dhe tha vërtet në xhennet tha është një derë e cila quhet Rayyan, pra si emër që shpesh na e vendosim fëmijëve, Rayyan. Kjo është një derë në xhennet që e ka emrin Er-Rayyan dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam derë nga e cila në ditën e Kiametit tha do të hyjnë agjëruesit dhe askush tjetër përveç tyre. Do të thirret nga ajo derë ku janë agjëruesit dhe kur të hyjnë agjëruesit deri tek agjëruesi i fundit, ajo derë do të mbyllet dhe nuk do të hyjë askush tjetër. E lusim Allahun subhanahu wa taala që të na baj prej atyne që kajnë me hy n'këtë derë. E lusim Allahun subhanahu wa taala që të na lehtësoj këtë muaj, të na lehtësoj agjërimin dhe ibadetet dhe Allahu subhanahu wa taala të na i pranoj. E lusim Allahun që ta baj këtë muaj, muaj reflektimi për ne. E lusim Allahun subhanahu wa taala që në këtë muaj Allahu të na baj prej atyne që i shkruan prej banorëve të xhennetit dhe që Allahu ja ban haram xhehenemin. Amin. Wa quli qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.